Pozicioni i Srbis shumë i qartë. Për ne, Kosova dhe Metohia është pjesë e teritorisë Srbis, edhe nuk ka mundësi, edhe nuk ka asnjë realiteti për pranimi si quhet pavarësia e Kosovës. Kosova dhe Metohia ka qenë Srbia, edhe akoma është Srbia, edhe do vazhdoj në kohët të ardhshme. Është një shteti i pavarur, ju e dini. Jo, kjo është si pas pozicioni juaj, për ne nuk është shteti i pavarur, edhe asnjë do vi si shteti i pavarur. Deklarat e tilla, po e penalizojnë le themi Serbin në lidhje me marrëdhënien me Bashkimin Evropian? Jo, pse? Serbia ka orientim strategjik për antërsimin në Bashkimin Evropian si Shqipëria, edhe nuk ka. Duke njohur Kosovën. Jo. Nga kush keni dëgjuar kjo? Angela Merkel e ka lënë Kosovën. Jo. Jo. Është gabim. Jo, gabimi juaj është. Serbia është shteti sovren, edhe ka qeveria, ka kuvendi, ka president, edhe pozicioni tanë është shumë i qartë. Faleminderit. Shkat fundit, Kosova mund të sjellë, le të themi, ndoshta ftohje të marrëdhënieve me Shqipërinë? Kosova mund të jep një pikë e cila nuk realizon asnjëherë? Nuk komentoj marrëdhënien Shqipërisë me territorat tjetër.